U mbulua në gjak kur përfundoi ndeshja gjysmëfinale e Kupës së Kosovës në futboll. Gazetari i Klan Kosovës, Jon Ajeti, u godit me gur në ball nga tifozët e Llapit, të cilët po shkombenin gur me ata të Drenicës. Ai me veturën e ndihmës së shpejt u dërgua në emergjencën e Podijevës. Me Jonin po qëndronte kryetari i klubit të Llapit, Nexhat Dumnica, e pasi mori ndihmën e parë, u nis për emergjencë të Prishtinës për trajtim të më të tjeshëm. Gazetari Ajeti është qepur ballin në kryeqytet dhe tani është mirë me shëndet. E trajneri i Llapit, Tahir Batatina, që shumicën e kohës përmend sloganin për Llapin evropian, nuk është as afër këtij pretendimi. Në lojën gjysmëfinale të kupës mes Llapit e Drenicës, stadiumi Zahir Pajeziti nuk kishte kushte elementare për gazetar dhe kameraman. Këto pamje tregojnë më së miri se sa shumë sakrifikuan gazetarët dhe kameramanët sportiv për të pasqyruar futbollin kosovar. Ky është një akt i shëmtuar që i ndodhi gazetarit Ajeti, ashtu si janë edhe kushtet për gazetar në shumicën e terreneve sportive në Kosovë. Mbetet të shihet se cili do të jetë e reagimi i policisë, FFK-s dhe organeve tjera përgjegjëse. Si shukri, a kish rrugë ti? Marrës përgjegjë!